Vaj më ka marrë thë. Janë nisë me kajta, a? Që si të letë më moshën. Më pytën, unë që tu kisha pas me qef me vdek. E mirë, shkaku i thëmijëve ma shumë të, se këtu veç ka së mshel shkolla dita ditës, Po, a? po vjetu zvoglue numri i nxënësave. Non stop. Që kjo mahalla jonë ka lëshue pak ma shumë. Po, a? Unë po shkoj aty, veç që knaqësien e dije në vendlindje. Që sheve si bëjsh? A je mirë? Që jo, A pe don? te diku, Te i ku? te diku. Me thonë shumë, jo pak, apet ka pak po punohem. Po mua. Diçka po. Sha ki të bo, po na kallzon. Kjo është këtu e kosi që tu barin, me gjithë se gjos po majna, Gjosë as po ma. pula, as kur gjë heq, po bëhet bari, mallit të është i dhem shumë, po do atë me dalën. A po del këto, a? Dal, dal, Ti- një herë në javë, dy herë në javë, dal. Sa me nej gati që ti bari që tu. Këto borri shpia jote. Këtu, E ke lanë këtë po, vatan, po, a? kemi lanën, në Lupjan jemi shkue pak, kishe jeta ma e mirë, shkaku i thëmijëve ma shumë të, se këtu veç ka së mshel shkolla dita ditës, Po, a? po vjetu zvoglue numri i nxënësave, Non stop. non stop. E atje, A e kanë lëshu hiq katunin këtu? që kjo mahalla jonë ka lëshue pak ma shumë, Po, a? e ka lëshue. Jo ma fell pak. Po, jo më si e ma fell, po lypin gjinja ma në mirë, pak edhe ma lehtë me jetu. Pak me punu e ma mirë me jetu. A po gjojnë? Po gjojnë. Po thua? Po ty me, po gjojnë se mos me gjetën, ty me kishin ai që to. Na që to jemi rritën, jemi plakën, për që soj tuke, jemi ushqye. Që sa e ke lëshu vatanin? Unë që 7 vjetë um do shumë që tujt, për tetë. Je dalë një pjana? Një pjanë. A po bënë, keni marrë farë veni, a farë... Po, kem do vend që aty, kem e maru shpien, për fat. Unë po shkoj aty, veç që knaqësien e dije në vendlindje, Që tu, a? që tu. Bile që tu kom qef edhe me rënu jetë. Që tu ki qef me rënu, a? Po, me dhonë jetën, që tash sa ka dhënë Zoti aty, na nuk e dim, veç për qef, më pytën, unë që tu kisha pas me qef me vdek. Që tu me vdek. Inshallah ta mundësën Zoti, bro. Ma Amin, si pe ki që qef. Faleminderit. Faleminderit. Jo, Faleminderit. A po na kallzon pak. Fol. Qysh pja kalon këtu kur po vjen? Po mirësh me tokën, me po, E, po këtu- kosit ka pak, Që po, ti pak bosh që e bëj, e ki pak bashë, a? Po, Hajde po. afromi kështu Po, me ma farë shumë. bashë që ki bo. ma kur gjë, çfarë do ki hala që aty ku mjellën, me në edhe pak, me mua, e këtu e nije qetësien e trupit tem, se kur dal këtu. A t'ka met na i shok këtu? I kam që ty do kusheri, po janë pak ma të dëpsone me shnet, po vinë, Jem plak, a? janë plak. A, ne, ti i ri, ti të meri për dore që ti ka pak. Unë, edhe unë s'jam i ri, 75 vjet, po 75 i bon, a? 75 po bon. Vallaj, mës me t'i dhonë. Ja, Tash ti me kapuqe, po doke si gjermon. Ja, faleminderit, faleminderit. Që të bashën e ki, a? Që ti do? Ja, kept mirë, mirë, pas kanë bi, pas kanë zonë, Po, po. kryte pas kanë qitë, Unë e kam... edhe një muj dit me qitë laknur me A, to. po, qysh jo, krejt. Krejt. A po më kallzon pak, qysh e mon men këtë katon? Katuni jonë, po konë katuni i pastër, nga të resa s'kemi pasën. Miri kemi qu me zveti, na këtu kemi pasën kishnicën, e kemi pasën borimin, që jemi